Ermal, të përshëndes sërish, nëse mund të na sqarosh të çështje, ka të bëj me ushtrimin e detyrës sekretari bashkisë, apo të ndonjë posti që Leonard Hida ka mbajtur më herët? Jo, në fakt, bëhet fjalë për kohën edhe cilin Leonard Hida ka qenë punojës i policisë në cilësin e shefit të krimit në Gjirokastër, ku si pas hetimeve të prokurorisë së Gjirokastrës ka dyshime se ai të kesh përdoruar detyrën pasi bashkë me 5 punonjës të tjerë kanë konstatuar parcela të mbjella me kanabis, por nuk kanë bërë asgjësimin e kësaj lëndë narkotike, apo i kanë lejuar të vijohet me kultivim. Për gjitha këto, hetimet janë zhvilluar në prokurorinë e Gjirokastrës, ku kjo e fundit ka kërkuar që të merret i pandehur me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Por gjykata e Gjirokastrës ka shpallur mos kompetencë duke e deleguar dosjen në prokurorinë e posaçme për sa kohë. Sipas gjykatës së Gjirokastrës, nga që kemi mësuar në fakt, Leonard Hida, menjëherë pas, po themi pas vitit 2021, në zgjedhjet e majit të vitit 2022, ka marrë detyrën e kryetarit të bashkisë së Libohovës. E për këtë, duke cilësuar si një subjekt të posaçëm, ka kërkuar që dosja të vijojë të hetohet nga ana e prokurorisë së posaçme. Ditën e sotme ka qenë një seancë e zhvilluar këtu në gjykatën e posaçme, ku gjyqtari Erion Bani i delegoi aktet prokurores të posaçme Enke Leda Milonaj për të vlerësuar në rast se hetimet duhet vijojnë të ndiqen nga prokuria e posaçme, po dosja duhet delegohet sërish në prokurinë e Gjirokastrës, që ka nisur edhe hetimet paraprake për këtë dosje hetimore. E për këtë prokuria e posaçme ka kërkuar 2 javë kohë për të studiuar dosjen hetimore për të vendosur në rast se hetimet do të vijojnë nga ana e prokurisë së posaçme apo do të shpallet sërish mos kompetencë dhe kjo dosje do t'i kalojë prokurisë së Gjirokastrës. Vet Hida është prerur se në rast se ai do konstatohet nga ana e gjykatës që ka patur shpërdorim detyre, sigurisht është i gatshëm t'i japë edhe dorëheqjen, por gjithçka sipas tij do të varet nga hetimet apo dhe nga vendimi i gjykatës, ku ai ka pretenduar se është i pafajshëm. Ermal, faleminderit për raportimin dhe detajet të kësaj ngjarje.